Ish kryeministri Isa Mustafa nuk po e përkra qëndrimin e partisë të cilën ai udh hoqi. I shefi ekzekutivit është kundër tërheqjes së kursimeve pensionale nga trusti. Nuk e mai qe para prekjen e trustit të pensionit, sepse trusti është një investim i qytetarëve për të ardhmen. Ata investojnë, dajnë trust në mënyrë që kur shkojnë pension, edhe s'kan paga, ata ta kenë një burim të tjetesis të tyre. Por, Mustafa ka një alternativ tjetër që vendi të dal nga kriza ekonomike. A i kërkoj që paga të rritën në bazë të rritjes e çmimeve, derisa ndarja e 100 eurove si pas ti nuk ka pasur efekt. Qofse të inflacioni është 8, apo 12, apo 13%, vile paga do të rritët minimum sa është inflacioni, se që e manë stabile fuqime, blerësët të gjithë të punësori, edhe pastaj do të qifër të situt një mod këtyre tjerve që s'marin paga. Pensionistëve, me grupeve të ndryshme të marginalizuara, pastaj të papunëve. Ish kryeministri apeloi edhe për respektim të vendimit të gjykatës për tarifat e energjisë. Kurse pretendimet e qeverisë për rritje ekonomike dhe punësim gjatë vitit të kaluar, Mustafa i konsideron jo reale.